Gjandet këtu dhe NATO është e gatshme. Ndërkohë që partit politike në vandi kanë bërë thirrje qeverisë që të mos i prish raportet me aleatët ndërkombëtar. Kërcënimet e presidentit serb Aleksandar Vučić nuk po i lën as pak përshtypje ambasadorit amerikan Jeffrey Hovenier. Madje ky fundit ka bërë thirrje se nuk duhet të shqetësohen e të mbesin pa gjumë për shkak të kërcënimeve të Vučićit. SBA ka qëndruar fuqishëm për paqen e njerëzve në Kosovë. Mund të them që jemi të përkushtuar për sigurinë e Kosovës. Ne nuk e humbim gjumin NATO-n duke u shqetësuar për atë kërcënim, sepse ne besojmë që NATO është e gatshme dhe e përgatitur. Dhe nuk mendoj që as njerëzit e Kosovës duhet të mbesin pa gjumë, sepse alianca ushtarake më e suksesshme në histori ka një prezencë të fuqishme dhe është e gatshme të bëjë atë që është e nevojshme. Ndaj këtyre deklaratave të Vučićit kanë reaguar edhe nga partit politike në vend. Deputeti Lëvizjes Vetëvendosje Enver Dugolli thot se këto deklarata duhet të merren seriozisht nga ndërkombëtarët, pasi Vučić po deklaron haftas që po kërcënon stabilitetin në rajon. Po nëse analizojmë deklaratën e tij, pra shihet qartë se ai tani publikisht, publikisht para botës shpreh ambicjet e tij edhe të shtetit serbis kundër territorit të Republikës Kosovës, me vetë faktin që deklaron që do të zgjidhni ose Kosovën ose Serbinë, aty i pengon ekzistenca e Kosovës. E deputeti i LDK-s Anton Çuni ka thënë se derisa Kosova do të ketë marrëdhënie të mira me aleatët, çdo tendencë e Serbisë mund të jetë vetëm aventurë. Do thotë, ata presin do një qarje brenda shteteve anëtare të NATO-s, presin që partnerët strategjik të zbehin interesimin ndaj Republikës së Kosovës. Sipas deputetit Hisem Berisha, Kosova, ani pse nuk është pjesë e NATO-s, nuk duhet të ndihet e rrezikuar pasi është nën patronatin e saj. Në rrezikim, nuk ka mundësi të rrezikojë, edhe vetëm ajo është harmonizimi i punëve, veprimeve dhe vendimeve tona politike me partnerët e cilën na kanë ndihmuar të ecim deri këtu ku jemi. Mos shohim shumë në interpretimin e qëndrimit gjeostrategjik. Nevojën për antarësimin e NATO dhe me më shumë punë në këtë aspekt nga ana e shtetit e vënë në parë njohësit e sigurisë në vend. Kosova me politikat e saja është përtej larg NATO-s, përtej Serbisë. Për arsye se ne edhim pozicionin e Serbisë, i cili është i shpallur neutral, nuk dëshiron antarësim në asnjë organizatë politiko-ushtarake. Ndryshe, presidenti i Serbisë Aleksandar Vučić të martën ka bërë një paralajmërim ndaj perëndimit se nëse ajo zgjedh Kosovën, Serbia do të pres momentin më të mirë të mundshëm dhe ne do të shfrytëzojmë mundësinë. Këto deklarata të Vučićit po konsiderohen si kërcënim direkt luftarak për Kosovën. Ndërkohë edhe presidenti amerikan